Falënderit drejtues së seancës. Të nderuar shqiptar, ju që po na ndiqni. Fatikisht sot nuk ka shkohë as për lot qeveritar, as për fjalime të bukura, por ka shkohë për forcë, për kurajo dhe për drejtësi. Ky bashkim i shqiptarëve është vetëm për drejtësi ndaj atyre viktimave të 26 nëndorit, ndaj atyre familjeve të dëmtuara, dhe nuk është sot për këto fjalime dhe për këtë seancë parlamentare të përbuzur, ku vetë pikat e rendit ditës janë për të vënë duart në kokë. Ndërkohë që në 21 shtator, ne u mblodhëm këtu në një seancë vetëm për tërmetin e 21 shtatorit, ku pam shohun ministra, deputet, me përpase, me garuzhde, duke i shërbyer familjeve të dëmtuara, dhe nuk bën asnjë gjë për të vlerësuar dëmet siç duhet, apo dhe për t'u thënë atyre banorëve të familjes Lala me origjinë nga Asi, mbi 9 veta, apo dhe të tjerëve në Thuman, që në ato pallate ku ndenjën një muaj në çadra pasisë së një shtatorit, nuk duhet të vinin. Kush është përgjegjësi, me gojë apo me shkrim që u tha do të banoni prap atje? Ne duhet të ishim mbledhur urgjent një seancë të jashtëzakonshme, por jemi mbledhur mbas 10 ditësh turp dhe skandal. Shqipëria është republikë parlamentare, që do thotë parlamenti vendos për gjithçka. Parlamenti krijon qeverin, institucionet e gjitha me radhë. Por parlamenti, për shkak të sistemit të korruptuar, njerëzit janë kthyer në dele janë kthyer dhe kryebashkiakët në zgjedhjet monistë, ku kryeministri tallet jeni bërë për gomer e për kuaj, ndërkohë që ata fatkeq vuajnë, qajnë, vajtojnë sot dhe kësaj dite. Kush do mbaj përgjegjësinë për këtë tragjedi? Ne mbetëm duke kërkuar vetë kryeministrin dhe këta duke kërkuar miellua në shtetet e Europës dhe kudo. Ndërkohë që parlamenti do të ishte mbledhur, vetëm na ky buxhet për vitin 2020 janë 300 milion dollar vetëm për investime, për PPP apo në rrugë apo investime tjera. Vetëm kryeministria ka 10 milion euro më shumë si shta dhe kolegu Murrizi, apo dhe investime tjera për zyra dhe për jetë luksi. Por, jo mor jo, nuk është kjo vetëm, nuk është kjo, por është babzia. A e dini ju se këta që janë këtu pjesa me madhe, këta që janë këtu brapa pjesa me madhe, dhe një pjesë e ish ministrave, kanë aq shumë lek, kanë aq shumë të ardhra, sa për jo për 5.000 apartamente që u dëmtuan e që duhen bërë, por kanë dhe për 10.000. Po ky është hetimi që nuk bëhet kurrë. Ky është vettingu që nuk bëhet kurrë. Ky është ajo ndjeshmëri e madhe e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për formimin e SPAK-ut. Patjetër njerëz shikoni se ku i kanë pasurit jo deklaruarat, por ato të padeklaruarat kanë shumë. Pa shikoni pak lejet e ndërtimit. Kaloni atje te ish parku autobusave. Mbi 3.000 ndërtesa po bëjnë firmat. Kaloni më tujtje, mbi 3.000 të tjera. Kaloni në qendër, kaloni në kodrat e liçenit, mbi 3.000 ndërtesa. Leje babzi. Kush më përgjegjësi për këto leje të ndërtimit, për kualitimin e këtyre, po për këto leje të fundit të shkollave që u prishën të Sami Frashit apo të Emi Duraut, shtesat që u prishën ku u prishën shritat, kush më përgjegjësit, apo me show të pastroj shkallët Lalieri. Se nesër në qofë se këtu do të bini muret e parlamentit, dhe mirë do ishte të binin, se shumë veta njerës ton, ura tërmeti dhe fatkesia, ura njerëzve, poplit vojtër, nuk i ra parlamentit dhe qeveris, dhe kopë nuk ka zhe shpreja që tëtë poplit, nuk bje rufeja pik, po bje të kata njerës. Dhe po t'ishe shemu një pjesë tu, do bënte ekstratën tjetër, ngrije një zërin të rditën si jeni ajdutur të babzitur dhe shkatruat të vend. Dhe atere, u po e thëmë, SPAK-u, që ose Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, e duan këtë vend të investojnë për reformën drejtësi, duhet të fillojnë me njerë, të imbledhin të gjitha dosjet dhe mos pengojnë hetimet, të prokuris Durrësit, prokuris Tiranës, prokuris Lezhës, të imbledhin të gjitha të fillojnë hetimi, sepse kjo është vrasje me paramendim, kjo është vrasje me paramendim dhe është krimi organizuar. Të lirohen burgjet, në ata me 30 gram drogë, në njerëzit që janë futur për vjedhje energjie, në fukaren që janë në burgje, e të mbushet me oligark, me këta oligark të leje ndërtimit, me këta oligark që ka dhenë leje ku do këtu e në Durrës,
që fshien, që ka bërë non-grata shtetë e bashkuat Amerikës, por nuk është vetëm një për non-grata, janë shumë, Europën të popull, e shkatruan këtë vend, nuk fryen, janë të babzitur, dhe është gjuna, dhe vinë këtu, derdhin lotë, pse për lotë e sot, unë të vetëm t'japë shpirtin, po këta kanë shumë pasuri, kanë shumë pasuri, nuk është problem një rogë imja, po këta kanë aq pasuri dhe shteti ka aq shumë, sa që nuk ja u merë mendje gjithë shqiptarëve, po të jetohen, dhe po ja u theme përgjegjësi më të madhe, mbi 1 miliard dollar kanë këta, mbi 1 miliard dollar pasuri po të jetohen gjithë ku i kanë, të fshehura, por kjo është politika e qelbur dhe ne sot vëm atje, vëm pranë dhe bëjmë show. Vete kryeministri na mbledh fëmijën na ngre në ajër me një lodër, me një top, i thot zëvendësit të tij mbrapa largo, zëvendës drejtori të përgjithshëm policisë nuk jep dorën, ironi me qytetarët, bën sikur vdes me atë mjekër, ndërkohë që shkatrohet, nëse ky ka moral, nëse ky ka dinjitet. Këtë rilindje të famshme, këto lagje të rilindjes vetëm ato emra mos i vënë se shturp, vetëm ato emra mos i vënë se s'ka gjë. Na thonë këta ne çfarë është kjo rilindje? Çfarë rilindje në Shqipëri? Rilindje në fatkeqësit, rilindje në popullimi, rilindje në droga, rilindje në krimi, rilindje në korrupsioni, rilindje në varfëria, çfarë rilindje këtu? Çfarë nuk prun këta? Ta bllokuan dhe negociatën. Si ka dinjitet dhe moral, t'japi më dorëqe. T'japi më të bëhet njerëz si shtetar si për përish gjitha dorëqe i Maqedonisë, i Greqisë etj. Apo i Kosovës. Çfarë u thirr si dëshmitar? Kurse këj jo mërjo, këj nuk ikën. Këj posira tërmeti në kokë, këj nuk ikën. Nuk pyët këj për tërmetet, këj vetëm bërë shohu atje. Na ka quar tani, zvëndës ministra për drejtuar shtabit, vetëm për propagandë, nërko që shefi shtabit, ministrat e sukseshëm, rrinë, qa bënd tjetër këmër, ka quar ministrin e bujësis, të drejtoj gjithë shtabin, se më qa ka rëmë, në i pulari, në i blektori, është përmbytu në i serë, ku janë mërish ministrat, ku janë më zyrtarët e lartë, që ditë të drejtojnë operacione, që talen mërë me këtë vënd, për është turbë mërë, është bërë për ti ku nga këtë vënd, pra ndërë unë i bejë thirët gjithë, si të mos dërkomtarve, dërkomtare spaku, detyrën e parë, vetëm për të gjë, se demet janë kolosale, bile këta prap do vjedhin, ta prap e ato tendra të shikoni kështë të i bejë ndërtimet, pra ndaj, për i bejë thirët të ndërgjeshme të gjithë, u prefshim paqja ta familjarë, mos paqshim me demet të tila, por tërsin e keni këtu mbrapa, kryo oligarkin, që e shkatroj këtë vend, e vodhi, e babziti, dhe do quar prapa erkurave. Po e themu që do quar, po të jetohet. U kap qenë oficer policie që 25 vjeç. Jetoni njërë, beri erë vetingun. Lërë e to që a thot pasurit, e to i shikoni se si do talin. Nuk e dirë që ku i kanë bëllur, në Qipro, në vendit, në Zvicër, ku do. I shikoni mërë apartamente që po bëjnë, jesh vendit. Po që a bëjnë këta, bëjnë shohë sot. Tani tjetër gjë, në thonë që ne kemi ardhë sot, midis të tjerave, do shtynë dhe komisionin e timor për presidentin e Republikës. Kërcënime, shantazhime, fyrje, ndërko që e din shumë mirë, ta bënë tërmet, morë në drejtësik, ta bënë tërmet gjukata, tërmet ku do, ta nuk umbakan. Kjo mora që vërteta, si drita e djelit, kur mos pa që të ardhë me politike, po të ardhë me të ketë poplën shqiptarë, nuk dua të jem deputet, po jo si këta. Dhe kjo është vërteta, kjo është skandal, për këtë të qash, jo të qash është për vjetit dhe babzit e tyre, dhe qaj këta në basi ndodhë kjo tërmet, sepse e qojtë babacike presidentin, për parashikimet që e beri Greko dhe u dha institucionet e shkresa, disa të tjere qojtë të qmendur, disa e qojtë të marë mediat, por qa bëjmë, bëllin disa portale, fyën disa gazetarë, që është kjo mërë turpë, që është kjo mërë skandalë, mirë njoje për vlezit Kosovarë, shumë mirë njoje, bas dy orë shkanë vajtur këta, asë që nuk ishin këta, 1.2 milion euro, po dhe mësusin e shkollës që janëve e kanë eqin a puna, si s'kanë quar edhe shërbimi sismologjike kanë quar në Tufin, nga këtu ku ishet e ingjineria, nuk banë mërë, nuk e kanë mërënit e popli, pra këta që nuk po bëjnë mërë, pa akoma nuk po e kuptojmë, pra vetëm talen, bëjnë show, bëjnë sukur dhe dhimëset, bëjnë sukur dhe japin a i pagë, po në 20 pagë, në 100 pagë atë japin, unë vetëm një gasonier mund t'japë, po këta disa mund t'japin mërë, nuk e ka më për pandin, nuk e ka për musajin, e për një tjetër të ndeshëm, se ata janë jashtë, janë ministrë pa portofol, edhe i tjetëri deputet për ndenjur atë njësi ndeshëm e mëralë, por e ka më për shumë të tjetë babzitur, e shkatruan këtë vend, pra ndaj të kërkoj doreqe ky, bol gjeli 2.20, bol me mjekër, bol me qitjane, se nga kokë rrenamit, me qitjane dhe me bathit shkurtra, vete në varrim atje, vete aty në festat e të renve të shmorit, me qitjane të rend, që ka dhenë jetën për blirin e për parasin e këtë vendit, me qitjane dhe me të rend ati. Ky është i turp, ky është fatkesia komtare, pra ndaj kjo kuvend,
ky kuvend duhet të mblihet në një seancë të jashtëzakonshme vetëm për këto probleme. Dhe uroj Shtetet e Bashkuara të Amerikës Faleminderit Zoti Malishi, po të nderuar koleg, jemi në një seancë që diskutohet një projekt ligj shumë i rëndësishëm dhe paketa për projekt buxhetin, pas një ngjarje shumë të rëndë që ka goditur Shqipërinë, por kjo nuk do të thotë që ne të shkelim etikën. Çdo deputet ka të drejtë të trajtojë pa diskriminim dhe me humanizëm çështjet e zgjedhësve, por kurse si duke përdorur fjalor fyes e denigrues. Ndaj do t'ju lutesha të diskutojmë dhe të japim sugjerime si mund ta bëjmë më mirë këtë paketë për të ardhur në ndihmë të dëmtuarve dhe familjeve të viktimave, për kursesi, për të fyer e denigruar me këtë fjalor që nuk është as pak i hishëm. Faleminderit, fjalën e ka ministrja Besa Shaini.